Përshëndetje Dea, përshëndetje gjithë shikuesve. Ti më bore një vjet më të vjetër, më the që jam 23 vjet, po jam 22 vjet, po s'ka lidhje. Duhet presësh edhe 2 apo 3 javë deri te lindja ime për të bërë 23 vjet, po faleminderit, faleminderit për urimet. Edhe pak muaj agon, edhe pak muaj deri në mars. Po. Faleminderit për urimet tuaja të sinqerta. Me të vërtetë ky është si të them hap i madh për mua, po unë ndotoja hap i duhur, sepse kam besu gjithmonë, ka qenë qëllimi im gjithmonë të arrij të luj për ndonjë klub në top 5 ligat evropiane, edhe jam shumë i lumtur dhe shumë i kënaqur që më dha mundësia nga klubi i Bochum. Kemi qenë në kontakte gjatë 2 muajt e fundit, 3 muajt e fundit, dhe ata kanë qenë të informuar sa i përket çështjes time me kontratën e Varaždinit që mbaronte në fund të këtij sezoni, dhe mu për atë arsye nuk kam luajtur në 5 ndeshjet e fundit kampionale me Varaždinin, si shkak që kam refuzuar të renovoj kontratën me po atë klub. Klubi Bohumit ka qenë i vetëdijshëm për atë punë, dhe gjithsesi ato nuk janë dorëzuar prej meje, kanë qëndruar non-stop në kontakt me mua, dhe shoqëri i Zotit mu dha mundësia dhe janë marrë vesh klubin ndërmjet veti që të kryet ky transferimi imi. Ka ndodhë negociatet kur kam vendosë që Bohumit të më marrë mua. Negociatet kanë rrjedh shumë mirë dhe kanë rrjedh shumë shpejt sa i përket shumës që do e paguaj klubi Bohumit dhe Varaždinit. Edhe janë marrë vesh për 2-3 ditë, kam qenë njeriu më i lumtur në botë kur e kam marrë vesh zyrtarisht do bëhem pjesë e Bohumit.